kujtimin më të madhin e kam një ushtar që u bë operacion këtu. Ai i Soarekës orë edhe se këtu jenë bërë 17 ushtar operacion. Për një ushtarit e kam një kujtim shumë aty në mbrëmjet, se atëhere rryma nuk ka pas agregata automatik, po me dori kena pas. Kër ka pas operacione, unë kum nejtë këtu për me vez agregatin, me vez hidroforin, se edhe ujtu në alike. Edhe atë nate, erdhë doktor Riseni, po thëtë, qyre në atë unë në bënum, po kësë zërë që i pështanë. Se dy herë u duf me salën, me pastruhe, se qasë shumë ishë kanë infektu, se te i orë, pe i Soarekës, te i kanë pru, qyshe kanë pru. Edhe, po të nesrit, përveshim, se pa mantil nuk ke pasë. Aty edhe përdu me shku me vizitu, qatë natën u duf gjakë, po të harre këto. Më dhunë gjakë, vlave vetë ke. Dhe për i thëmë vlatë vetë, apo që është, se e shtimë më flejtë anena në dhomën e infuzioneve. Se ishtë lodhë vaj, e për thrasë për thëmë, a më në muqëu se për duhet gjakë më dhomë. Tha, o vlatë, tha, unë e për vetja, për më shetha, 15 kila, si e metë, nuk kom gjakë, tha, se nuk më i valohi. Edhe dhamë, dy djemë të mi, dhamë një doktor, edhe une 4 doza gjakë i dhamë, edhe që ata pata kërështi më shku me patë nesit pe i fjallëve doktori. Kur shku me po, po thët aj doktori, aj pacienti, aj ushtari, po thët doktor, thët, a edhin ku i kam protezat e dhëmve. Une vetë me veti, thash, na ty për qëra në Dragodan ti për lypë proteza, une bëzë fjallëve të mjekut, po pa thonë zote nuk desë njëri.